Japona rëfen për dëmet natyrore që këshin pësuar vreshta gjatë vitit 2014. Emrullah Spahiu, menager i 700 hektarve vreshta në Rahovec, kujton dhe shpjegon se atë vit, ngricat këshin paksuar prodhimin e rushit për mbi 50%. Në bas statistikeve që kena dhe përcjellet që i bëjmë çdo vit, domethënë kemi pas vitin ekstrem 2014 i cili ka pas ngrice të mëdha dhe ku gjithë zona vreshtare e Rahovecit, domethënë ka pasur një dëmtim mjaft të madh për shkak të atyre ngricave. Dhe llogaritet që në atë kohë prodhimtaria ka qenë diku 50% më pak. Pos asaj që prodhimtaria është më pak, domethënë e ke një vit humbur për shkak se duhet trajtimi veçant i vreshtit që të jetë i gatshëm për prodhim në vitin e ardhshëm. Domethënë, pos që pson dëmtime të menjëhershme dhe në aspektin financiar, po edhe të punës edhe gjitha aktiviteteve të cilat ti duhet t'i bësh, pson edhe bima që ti duhet ta rikuperosh që ta përgatisësh për vitin e ardhshëm. Çka nën kupton ai trajtimi veçant? Çka përfshin masnë? Po trajtimi veçant duhet të bëhet spërkatjet veçanta me preparatet veçanta ku duhet të forcohet, domethënë bima që të jetë e gatshme që vitin e ardhshëm të jep prodhim maksimal. Kras vreshta në Rahovec, dëme nga gricat kishte pësuar edhe fermeri Avdil Kryeziu, i cili në Mleçan të Malisheves ka të mbjellur 20 hektar plantacion me orë. Dersa në vise tjera të Kosovës, menagjon edhe rrëth 64 hektar të tjerë. Njëherë kam përjetu në 2013 kër kam pas mol, e ka jek 80% molës. Breshne. Breshne. Edhe vitin e kalum kam pas nar, breshen, ka jek dikun ja 40%. Komunistria e bujqies më kam bëllu vesh në 25%. E përveç breshrit, a ka dome edhe tjera, për shembull ulja e temperaturave që ndodh pas lulëzimit? Po, që ulja e temperaturave në 2017 kem pas në muajin prill, 22-26 prill, ku kanë qenë temperaturat minus 8 kem pas mu këtu ku jena, më ka dëmtu 100% prodhimin. Po ka qenë vitet e para. Mo nuk kem pas ngricën në pranverë. Kryeziu përmen një thënje të cilin e kishtë mësuar në këtë sektor, se në bujtësi, çdo 5 vite ka rënje, për shkak të kushteve jo të favorshme atmosferike. Për të shqetësime nga kjo thënje të cilin e kishtë përjetuar vetë, breng më e madhe për Kryeziun është se kove të fundit, dëmet nga kushtet jo të favorshme janë shpeshtuar. Ne bujqi thuhet në çdo vit vitin e 5 të kini rame. Ta është e hini rame pësan vit në çdo 5 të vitin nuk në këtë dishka shi tragjike, se në bëllun 4 vit e tjera. Po fatë që fatë barësisht vitëv të fundit ka pas disa herë edhe breshen. A i sharon se kulturat bujqësore në komunë të ti nuk rrezikohen shumë nga vërshimet, por nga gricat dhe breshëri po. Që për vërshime në këto, jena që një teritori që s'na mundojnë vërshimet. Për ngrica, jem po që e kopë, shpesherë. Për breshën në muj kurik edhe gushti. E për ngrica, cilën koja e kopë ma shumë edhe? E kopë në muin prill. Muin prill. Dhe në kohën kur veç? Veç e ka fillu me lëzu. Se krejtë për mvarët jetë dimet, i dimet janë që dukur u bojtën. Jo me marë me ku, që jetë temperaturat ngricat, po po merë shumë mirë, edhe për jep herat sytë me qenë. Aja të në gjënë të në kushtu. Edhe komuna e Rahovecit që njëhet për mbjellje masive të rushit, e ka pasur të njëjtin fat, sa i përket dëmeve të shkaktuara të bimët, si pasojë kushteve jo të favorshme atmosferike. E keqja më e madhe, është se edhe në këtë komunë,
si në komunat tjera, pësimet në kultura bujqësore nga kushtet jo adekuate atmosferike, janë bërë shumë vështirë të parashikueshme, pasi ndryshimet e temperaturave në masa ekstreme janë shpeshtuar. Çdo viti i 7 apo i 8, do me thonë, ndodhin temperaturat ekstreme apo ndryshimet të paplanifikuara të motit. Por, çka po vrejm viteve të fundit, do me thonë, kohën e fundit për shkak ndryshimeve klimatike. Neve kemi ndryshime të temperaturave në masa ekstreme, për shembull, siç e dimë edhe këtë vit, para 3-2 jave, ishte temperatura 26 gradë dhe kemi rënë minus 3. Më thonë, këto janë temperaturat të cilat shkaktojnë trauma të mëdha në bimë edhe e ngadalsojnë procesin e prodhimit. Krahas uljes, për shkak të efektit të ndryshimeve klimatike, në vendin tonë po ka edhe ngritje jashtë standardeve të temperaturave. Në bazë të gjitha raporteve, do të thënë, vetë ngroja globale ka arrit në shkallën 1 gradë Celsius në nivel global që është rrit, edhe ato janë efektet të cilët kam indi i gjithë planeti, po edhe ne pindim, sepse kohën e fundin ne janë shfaqë edhe më shumë probleme me insekte të ndryshme, me disa smundje të reja të cilët po paraqiten, kret janë ato efekte të ngrojes globale, edhe ndryshimeve klimatike të cilën ndodhin në planet. Për të përballur me këto pasiguri klimatike dhe për të mos pasur efekt në vazhdimsinë e zhvillimit të biznesit, SPAHI-u thot se kanë filluar sigurimin e vreshtave. Ne siguruemi për shumë arsye. E para, sepse nuk dim çfar e para është se nuk dim çfar mot na pret. Domethënë sepse kanë ndryshime si më thon shumë të theksuara ditë për ditë. Për shembull, sun planifikon më herët ka qenë temperaturat ishin më konstante edhe dishim që prej periudhës 15 marsin fillon veç vegetacionit edhe tash nuk kemi atë siguri, sepse ne po vrem që prilli që 2-3 vite kemi borë, marsi është i nxehtë, kështu që as pak nuk kemi siguri. Polica e sigurimeve apo sigurimi, neve na jep një qetësi, një garanci që sa do pak, edhe në që se ndonë do i ndryshim, ne të kompenzojmë nga ana e siguracionit për të cilin e bëjmë. Vreshtat, SPAHI-u sqaron se i kanë siguruar vetëm sa i përket temperaturave. Në rastin e parë që kemi bërë ne sigurim këtë vit, është vetëm për ngritësa pranverore. Do thotë që mbulon periudhën prej 10 marsi deri me 15 maj. Do me thonë janë në periudhët e ndryshme. Mirë po, ne kemi patë arsyshme që të futemi në program, është vit i pare kemi mendu gjatë. Dhe me thonë se a do të mbështesim, apo a do të futemi në këtë program, mirë po, kemi vendosë që të vazhdojmë me siguracion, edhe të kemi sa do pak një farë sigurie në veti, edhe të kemi vreshtat të sigurum, sepse, e thashe edhe ma herët, kemi ndryshime drastike klimatike dhe ne përdojme qenë në anë të sigurt, me anë të sigurimit. Hapsirat që kanë siguruar kjo kompani këtë vit është 300 hektar. Kryesisht ato me rrezikshmëri të lartë nga prekjet e mundshme, nga lëvizjet e temperaturave. Ne kemi siguruar diku 300 hektar këtë vit, dhe më thonë masi është faza e parë, po besojmë që vitin e arshëm do të sigurojmë gjitha vreshtë. Ne kemi siguruar disa zona të cilat kemi një historik që kanë pësuar dame në vitet ekstreme që kanë ndodhur, edhe ato e kemi siguru, po në që se janë siguracionet favorshme, sikur këtë vit, atëherë me sigurit do të shkojmë në komplet si përfaqe 700 hektarë sa e kemi mërnishtë. Ministria e Bujqësis rimburson 75% të pagesës së primit të sigurimit të produktit. Krahas ministrisë,
ka disa komuna që kanë shprehur gatishmërinë që t'i financojnë infermerët me 10-15% të primit. Fisnik Avdiu, menaxher i burimeve njerëzore, në kompaninë që mbjell dhe përpunon rrushin, thot se ideja kishte ardhur si nevoj për sigurim të vazhdimësisë së punës në prodhim dhe tregtim, e po ashtu edhe nga oferta rimbursuese e qeverisë dhe komunës. Edhe ndihma e qeverisë edhe kuvendit komunal që na ka shty neve si kompani që të marrin një vendim tillë. Kjo për neve ka qenë mirë se ardhur, edhe pse vetë kemi kërku, duke pa që ka një impakt shumë të mirë ekonomik, që neve na krijon një siguri, që mos të hamendemi në zhvillime më të tjeshëm të vrështarisë. Në aspektin e planifikimit të tregtimit ka efekt që neve na mundëson që mos të kemi barën e shpenzimeve cilat, ose koston e shpenzimeve që për t'i rehabilitu vneshtat nga dëmtimi eventuali ngricave, mirë po kemi si sigurim që, si siguri, më mirë të themi, që neve vneshtat dëmtura na kompenzohen nga ana e kompanisë, ndërsa ne jemi të fokusum që të vazhdojmë me planifikimet tona cilat i kemi për të ardhmen. Avdiu shton se me vlerën aktuale, duke pasur parasysh edhe rimbursimin nga ministria dhe komunat, ky sigurim ka vlerë të mirë. Çmimi policës, duke marrë parasysh edhe subvencionimin e komunës edhe të ministrisë, është relativisht i kënaqshëm për kompaninë. Më më thonë që është çmim i arsyeshëm, gjatë që i kisha i bo thirrje që edhe fërmer tjerë ta aplikojnë një mas tillë të sigurimeve. Kjo, nëse nuk subvencionohet nga ana e shtetit, relativisht konsiderohet që është një vlerë kogja barë për kompaninë. Për të mbrojtur nga temperaturat ekstreme, sigurim të produkteve bujësore kishte bërë edhe Avdyl Kryeziu, kultivues i arrës në Vleçan. Ai kishte siguruar 3 hektar nga 20 që kishte plantacion në tërsi. Unë kam shku vetëm me 3 hektar, pe 20 hektar vetëm me 3 hektar, sa për mosër, sa për startin me këqyrë qysh janë, hierarish. Ne kem shku me 25% kem financu vetë, tjera të hjek i Ministria Bujtësies. Në që dëmë thoi kem i siguru pe 20 marsit deri me 15 maj. Ngrisat e pranverës. Sa është vlera që ju bjen juve më pagu? Neve hi në kara, mu këtu në kara se lunë pej qitritorë, me shtu, mu në kara 92 euro për hektarë. Me 25%. A ka bërë dhe dikush tjetër përveç juve? Po, ka edhe disa shokë, gjatë biseda me ta, janë fut, ta është i hita shqyqunë. Besoj që vitet e tjera hithë që do tjetë më mirë. Korporata ndërkombëtare financiare, antare e grupit të bankës botërore, ka punuar me Ministrinë e Bujqësisë në krijimin e sistemit të sigurimi bujqësore në Kosovë. Projekti ka filluar në vitin 2017, dersa puna e parë ka qenë diagnostikimi i gjendjes së kulturës bujqësore në Kosovë. Puna e parë që ka bënë projekti, dhe të TIFC-ja ka qenë që spari të bajnë një diagnostifikim të gjendje së kultura bujqësore në Kosovë sa i përket sigurime bujqësore, me qëllim të vetëm që zbashku me Ministrinë e Bujqësisë ti identifikojnë ato kultura që kanë si përfoqe matë malë të aktore, që kanë numër matë malë të farmerët përfshirë në të orë, që kanë profitabilitet ekonomik matë lartë, për që gjithë një kanë rrezikshmëri të lartë nga faktorët klimatikë. Aktualisht, janë 12 produkte që mund të sigurohen, por vetëm për periudat të caktuara të vitit. Gjithsej, janë kriju 12 produkte siguruese bujqësore indeks, ose inovative që quhen, që drejt për drejt faktori njeri nuk ka ndikim, për shkak se Ministria Bujqësisë ka dashur që në fillim për shkak të fragmentimit madh edhe për shkak se një numri më i madh i farmerëve në Kosovë kanë parcela të vogla, që edhe ata të përfshihen dhe të mbrohen nga këto skema sigurime bujqësore. Do të thotë
spori është kriju, janë kriju produktet indeks me qëllim që nuk nevojitet vlerësim. Kurse të produktet tradicionale që i përmenda, ato janë produkte që janë të lidhura drejt për drejt me breshrin, por që në rast se ndodh domi, kompania sigurimit është e detyruar të dërgoj një ekspert për vlerësimin e domës. Për atë arsye edhe quhen tradicionale, sepse është një metodë tradicionale e vlerësimit që ka ekzistuar para 100 vjet kur dikush ka dashur të vlerësojë një domë. Në produktet siguruese bujqësore indeks përfshihen pemë, perime dhe kultura lavërtore. Produktet siguruese bujqësore indeks që janë krijuar janë 12, prej tyre janë molla, kumbulla, dorna, vishnja, qoshia, rushi, mjedra, dreza, pastaj vinë fasulja, misri dhe në fund të vjen edhe kultura e grurit. Për momentin, primi produkte siguruese bujqësore është i bazuar në kostot të prodhimit. Fermerët kanë kërkuar që kjo çështje të ketë fleksibilitet në mënyrë që të ofrohet mundësia që primi të bazohet edhe në kostot të rendimentit. Zyrtarë të Ministrisë së Bujqësisë dhe ata të organizatës ndihmuese të projektit nuk e kanë përjashtuar këtë mundësi. Po duhet me kohë vlera e prodhimit, se në kohë i sigurimi, sikur në që jam vitin e nonë, në prodhim plot, sikur që i kam tjera për shembull, ora tjera që i kam vitin e tretë, se e s'ka prodhim. Atje, okej, po të këtë një nuk okej. Ministria Bujqësisë, zbashku me IFC-n, ka vendosur që spori produkte siguruese bujqësore të krijojë bazuar në kostot prodhimit. 2500 euro, për shkak se primi policës sigurimit është shumë i ulët. Në të ardhmen, Ministria Bujqësisë, zbashku me IFC-n ose edhe pa IFC-n, Ministria Bujqësisë do të vazhdojnë me kriju produkte siguruese bujqësore bazuar në rendiment. Por, po e marrë shembullin, unë po e marrë shembullin pak ma ofër, 5 tonë nëse i jep një hektar orë, edhe me qmim 3 euro, po e marrë 15.000 euro, nëse krijuhet një produkt sigurues bujqësor për 15.000 euro, primi sigurimit bujqësor do t'jetë dikun me sigurin 1.000 euro. Prandaj, qëllimi kryesor ka qenë që sporit fillohet me kostet prodhimit, që qmimet jenë matë nga dalë, matë ulta, që farmerët fillojnë t'i blinë edhe të mësuhën me bli produkte siguruese bujqësore, por që në një fazë caktune, atëherë do të krijohen produkte të veçanta edhe farmeri vendos. A do me bli një produkt sigurues bazuar në kostet prodhimit, në 2500 euro, apo do me bli një produkt sigurues bazuar në rendiment që kushton 15.000 euro. Ka kërkesa tilla, që të shkojmë edhe në rendiment, mirë po, programi prim sigurimit është program një vjeqar. Edhe është përkash mundësia që të përmjësohet, të updatohet, në të mirë, të në favor të fermerëve. Kros temperaturave, dëmtuesi si kultura bujqësore, është edhe breshëri. Zakonisht janë zhvilluar produktet për pemet dhe perimet që kanë frët, edhe ato që janë mas shumë të përfaqësuar edhe mas shumë të rrezikume, edhe që janë profitabile, me qëllim që pse pe përmendi tjetë numëri maj madhi i përfshiri i farmerëve për shkak se kompanitë e sigurimit duhet të kenë klientel. Nuk mund të krijohet një produkt për nëse sigurus bujqësor nëse janë vishë dy farmerë, për zakonisht numër maj madhi i farmerëve edhe ju në kriju edhe për breshë 5 produkte sigurus e bujqësore. Për modën, ju në kriju e për rushin, specin edhe mjedrën përmërore dhe mjedrën verore. Por që këto produkte, nëse u kriju një produkt sigurues për mbullën, shumë letë mund me u kriju për dordhën, për ftonin, nëse u kriju një produkt sigurues për specin, shumë letë mund me u kriju për domatën, sepse ato kanë ngjashmëri. Qëllimi kryesor është se paraqitet breshën, zakonisht breshën në Kosovë paraqitet muin maj, qershor, në korrik, por që ma vënë fillon të bjen intensitet i tyre. Por unë mendoj edhe, po e theksoj këtu që raporti domeve në vest fakturve klimatikë në raportin mes temperaturës larta, thatësisë, ngrica në temperaturës të ulta dhe breshit është një raport që është, unë mendoj 60% dominuhet nga thatësirat, 20-30% dominuhet nga ngricat pranverore dhe ngricat ekstreme dimërore dhe 1% 10% e breshit. Edhe sa i përket dëmeve nga breshri, i cili mungon në policat e sigurimit të disa kulturave në vend,
nga Ministria e Bujqësisë deklarojnë se në sa të kërkesave të arsyeshme mund të përmirësohen edhe këtë pikë. Programi mund të ndryshon çdo vit. Edhe vitin e arshëm besoj që mund e shohim të arsyeshëm që ose gjejmë një modalitet që vendoset edhe bresh. A ka buxhet mjaftueshëm ministria për me zbatu këtë projekt për krejt sektorin? Po nëse janë pjesëmarrës krejt fermerët. Buxheti nuk është para pa. Që sa është, domethënë sa se edhe ende nuk e dim që jemi ala në fazën e aplikimit të fermerët, edhe dy ditë ka në fatë që ti përfundojnë në aplikimit të subvencioneve, edhe ende nuk e dim për shembull sa është numri i tyre. Kështu që buxheti nuk është i ndam për nën sektor. Kështu që sa është numri i tyre vetë varet nga aplikimi edhe nga përfundimi i fazës aplikimi. Po nëse shtohet nevoja që për me shtu buxhet, po është kanë jo ekzistojnë kanë. Për me ushtu. Po se nuk bën më lënë asnjë fermer pa pagu. Ndërkohë, në lidhje me dëmet e shkaktuara nga breshri, eksperti bujqësor Basri Hyseni nga Korporata Ndërkombëtare Financiare thotë se Banka Botërore ka një vlerësim ndryshe nga ai që është bërë deri tash. Zakonisht, Banka Botërore ka zhvillu metodologi për 5 kultura, e që janë përmullën, specin, rrushin e verës, mjedrën përmverore dhe mjetrën verore, ka metodologi të sakt që më herët s'kanë egzistu në Kosovë, edhe shpesh ato metodologi nëse ndodhë brejshri me një zonë caktume, nëse dalin vlerësus të nesrit ose mas njove me vlerësu, damin situata është e të mërshme. Mirë po, me metodologi për shemëll është e parapone që të modha, të rrushit, të vlerësimi domën të bëhen 10 ditë para vjeljes. Për shkak se bima e ka aftësinë e rikuperimit, rikuperimit edhe une e kam një rast konkret komunën Suarekës, një u paraqit një farmer edhe na ka nevojit një farmer për një fushë demonstruese, edhe që ka pas breshën mujnë qërshur. Kur e kemi vizitu në shtatuar, shumë vështirë ka qenë mi gjithë gjurëm të breshën. Në 20 vitet e fundit, ndryshimet klimatike kanë bërë dëme më të mëdha se sa në komplet pjesën e dytë të shekullit 20. Hyseni thotë se shumica e këtyre dëmeve në bujqësi shkaktohen nga temperaturat e larta dhe të ulta. Kur është e renditja faktorëve klimatik që shkaktojnë dëme, unë mendoj se 60-70% të dëmeve në bujqësi i shkaktojnë temperaturat e larta, thatësit, 20% i shkaktojnë ngricet përmverore, kurse një sasit kufizune deri 10% breshë. Ka statistika për këtë? Ka statistika, ka studimet ndryshme që e dokumentojnë këtë, prandaj edhe gjithë një duhet ju përmbohemi këty në referimeve, edhe produktet siguruese e bujqësore që janë kryu vetëm për faktor klimatik që nuk mund të menagjohen nga dora e njeriut, dhe të temperaturat e larta, temperaturat e ulta, ngricat pranverore dimërore, ngricat pranverore të vonshme pranverore. Produkti sigurues bujqësor krijohet kur një faktor klimatik shkakton më shumë se 50% dëme. Nëse faktori klimatik shkakton vetëm 15-20% dëmë, atër farmeri atë rrezik e bartë vetë edhe për aqë shumë dëmit nuk blenë polisë sigurimit. Te ardhia janë kriju dy produkte siguruese. Kundër ngrica pranverore që e përmenda që fillon me datën 20 mars dhe përfundon me datën 15 maj, dhe është siguruar produkt sigurues bujqësor kundër preshit. Si vjen shitje do të jetë vetëm produkti sigurues kundër ngrica pranverore. Arsyeja është se krejt këto polisa edhe që shiten në Kosovë sigurime bujqësore janë mbuluna nga njëri sigurus. Arjan Bugari, këshilltari i Ministrit të Bujqësisë, sharon se qëllimi i këtij sigurimi vije edhe si nevojë ndryshimeve klimatike që po ndodhin në tërë globin. Ai thotë se ky program është i ri dhe kërkon që fermerët të vedisohen për të siguruar një shërbim të këtillë. Qëllimi i këtij programi prim sigurimit është domthonë që të gjitha fermerët të siguron të blejnë policën e sigurimit dhe të sigurojnë prodhimet e tyre. Për shkak të ndryshimeve klimatike që ndodhin si në botë, edhe në Kosovë, ka
edhe që rastit fundi që ka ndodhur për shembull në para javën e kaluar që kemi pas rreshtje të burrës, që shyqë zoti s'ka pas ndonjë dëm në prodhim në rendement të kulturave bujqësore, po kjo është një arsye shumë e mirë që fermerët të sigurojnë prodhimin e tyre dhe të blejnë për policën e sigurimit. Programi Prim Sigurimit është një program i ri. Normal që lyp kohë që të plasohet tek fermerët, domethënë fermerët kosovar. Kanë nisë që të vendosen dhe të blejnë për policën e sigurimit. Mirë po, besoj që ka me lyp edhe disa pakës kohë që derisa të vendosen gjithë. E si kryhet vlerësimi dhe shpagimi për fermerët e siguruar, na shpjegon eksperti Hyseni. Nëse ndodhë domi, farmirët i vjen një mail adresë që të ka ndodhë domi, nëse ka ndodhë domi 50%, i vjen edhe shumë a kalkulur. Momentin kër e blenë farmirë policin e sigurimit, te kompania sigurimit, aje len e vendosë edhe mail adresën e ti. Edhe kër e lëshën kompania sigurimit, policin e sigurimit, aja figuron edhe në sistem është e vendosur email adresa e farmerit. Momentin, për shembull, edhe na kemi rast edhe konkret. Konstatuohet që temperaturat kanë ndodhur. Edhe momentin prej aty sistemi informativ që e përmenda unë, që më lidh dhona ndërkombëtarisht njohur, vjen që u prek për shembull kufiri një Mitio Group, një kompani shumë e njohur për sigurimin e dhonave. Momentin që e prek kufinin, unë do të marr një rast konkret, për shembull te rasti kemi pasur në 2011 te farmerët e mjedrës, edhe produkti te farmerët e mjedrës është i dizajnuar në atë formë që nëse 10 ditë pa ndërprerje merr temperaturë prej datës një korrekt deri në 31 gosht, merr temperatura mbi 29 gradë Celsius, atëherë automatisht farmeri merr informacionin se pemishtja ti është goditur nga temperaturat e larta. Edhe nëse aty për shembull është e paraponi 20% dëm, tu ka bën problem në pemishtin e ti, automatikisht farmeri e merr informacionin se të ka ndodhur dëmi 20% në 2500 euro që farmerit ja qet edhe shumën 500 euro që komo kompenzo. Kompania sigurimit 14 ditë mas ditës mbulimit, mas përfundimit periudhës mbulimit, dhe datë me 31 gosht, dikon ka data 15 shtator, farmeri i konë gjelërarit vetë ato pare. Vlera e policës së sigurimit të produkte bujqësore dallon varësisht kulturave dhe vendit ku janë mbjellur. Unë për e marrë shembull të molla shuma e që sigurohet 5.000 euro, policës sigurimit kushton dikon 400 euro, pa e ndryshën për shembull në Ravsh Dugagjinit, për shkak se ka më pak ngrica pranverore, policat e sigurimit janë më të ulta në Rafsh, për shembull Kosovës, policat e sigurimit janë më të larta. Varet prej rrezikshmërisë, sepse projekti i ka siguruar dhonat 30 vjeçore klimatike nga një kompani shumë e njohur me renomë ndërkombëtare. Edhe në bazë të rrezikshmërisë edhe shpeshtësisë se sa ndodhin ato faktorë klimatikë, është vendoset edhe çmimi. Për shkak të kostos së lartë, sigurimet bujqësore janë marrë përsipër nga një risigurues ndërkombëtar, derisa kompanitë e sigurimit në Kosovë shërbejnë vetëm si agent tregtar. Asnjë kompani e sigurimi në Kosovë nuk ka mundësi edhe duhet kujdeset për rentabilitetin e vetë që ti merë sigurimet bujqësore domë që shkaktohen nga faktorët klimatik. Dhe kjo është arsyeja kryesore po ashtu që këto kompani e kanë hulumtuar së bashku me IFC-n që e kanë gjetë një risigurues që është i njohur edhe që është i ranguar jashtëzakonisht lart në përmosa botërore që sigurimet bujqësore ti merr për nga domo që shkaktuar nga faktorë klimatik në Kosovë ti merr risigurues Sampo që e ka emrin, kurse kompanitë siguruese në Kosovë vetëm shërbejnë si me një performe si agent të shitjes, vetëm i shesin policët sigurimit dhe marrin një përqindje të caktuar prej risiguruesit. Produktet siguruese bujqësore në vend krijohen nga kompania Meteo Group, e cila të dhënat i siguron në bazë të një sistemi ku faktorët klimatik maten nga satelit ndërkombëtar.